Eduard është emri artistit më të ri që u bë pjesë e labelit të njohur On Records. E tashmë dihet që nga kjo kompani dolën emra të njohur të muzikës. Ky fat e kjo rrugë e suksesshme duket se pret edhe djaloshin e ri, i cili e nisi me shumë optimizëm dhe besim në talentin e tij. Labeli On Records Up and Chris, që shedin Goti Credit është një label që nuk i merë ketë artistat që a jënë vëqajda bëdhen, morën artistat që kanë talente, që e din me kalzu talentin e vetë, që a din e që a nuk din, bëdhen. Por, rapi nuk ishte zhanri ti preferuar në filimet e ti. Eduardi që në mushtë vogël, merej me një zhanër tjetër të muzikës. Me bu R&B ma sporti, R&B ma sanej, në ka ndodhë një rast shumë i keq për neve, për mu, për familjen teme. Kështu që jom hi pjesën e rapit, se më ka ndiku e kom shkru një tekst shumë të madhë, abëdin pe emocionëve të mija. Kështu që preja ti, dhe më thëmë preja se i piki, ja kom njësë veçë në rap, më ka hi në shef rapi. Kështu që ta shumë level në rap. Eduardi jeton në Zvicër, por nuk e ka menduar që ndonjëherë të bëhet pjesë e muzikës atje, duke preferuar skenën shqiptare. Nuk më kumë pas nërmen me bo diqka, sepse nuk e një vetën që jam integru me dhe në Zvicër, se atje kom le, por në vend të emin o diqysh tjetër, e ka një farë dëmëthënje tjetër, sëso a bëdhen dikon tjetër. Edhepse ka dëgjuar muzik nga emrat të mdhenjë të rapit botror, Eduardi vetën e gjendë tek trendet e reja të muzikës. Unë e për para kom një, edhe tash një gëj shumë old school, do më thënë Tupacin, 50 Centin, Katie kom një gu edhe aloj një gëj, por e u ardhë një farkua që, do më thënë, veç ditë sot e veç një school është, kej këta repera tri që e ndollë, Kate New School e kanë pru një farseni që ata për para nuk e kanë pru një stil që asë e kanë pos reperat të më thunë para 10 vite, 20 vite abden, kështu që unë e një vetën me ma shumë New School po. Artisti ri i shkruan vetë tekstet e ti dhe frymëzimi vjen nga përditshmëria e ti. O Kate në varën që shë kom ditën që shë e një vetën, po unë e shkruj vetë në vynja një orë e gjysë më pjenë me shkru një tekst komplet. Reperi Fero është njërin nga antarët e On Records, ku Eduardi u bë pjesë dhe suksesi i ti, pa dyshim është frymëzim për artistin e ri, i cili do të mundohet të ndjek rrugën e mikut të ti. Unë e kom Ferën, e kom shokt mirë, unë e nina shumë mirë me ta. Fero ka bo një karirë shumë të mirë, ka bo shumë famë, shumë djali mirë. Unë e kisha një vetën shumë mirë mu, në më pozicionu në pozicion tina që është, pëse jo. Disat, sidomos kohëve të fundit, janë bërë trend në rap skenën shqiptare, por një gjëtë t'il nuk e preferon Eduardi. Si cili rapper, si cili artist e ka jetën e vetë, e ka karjerën e vetë, ka repera se e diseratin një tjetërin. Unë personalisht, unë nuk jam i disave, qaj se ka që e vëmbudis, që ku jam, që jam i disa, po procedura hetë, sta në erë dhe bëdhen. Nashta ja bëjt disë, nashta si ja bëjt, ku di, po unë personalisht unë nuk jam i disa. Po Mljun, mban titullin projekti pari Eduardit në nënvullin e On Records, ndërsa një titër nga i pritet të publikohet gjatë sezonit veror. Se